Ndonse Bashkimi Evropian kishte paralajmëruar takimin trepalësh dhe teksa liderët e Kosovës dhe Serbisë patën konfirmuar pjesëmarrjen, një gjë e tillë s'ka ndodhur më 26 qershor në Bruksel. Përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian, Josep Borrell, në një deklaratë për media, ka thënë se takimi nuk ka ndodhur për shkak të tri kushteve të vendosura nga kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Lidhur me dështimin e takimit të lartë, Kurti Vučić ka folur edhe ambasadori amerikan në Beograd, Kristof Hill. Ai ka thënë se aktualisht dialogu është në një situatë të vështirë dhe ka shtuar se është i kënaqur që pala serbe ka shprehur gatishmëri për bisedime në Bruksel. Ne mbështesim dhe vazhdojmë të mbështesim procesin e Bashkimit Evropian dhe dialogun e Brukselit, sepse besojmë se është rruga e duhur në fakt dhe e vetmja rrugë, ka deklaruar Hill. Kjo nuk është deklarata e vetme përmes të cilës Hill ka mbështetur hapur Serbin, pasi kohët e fundit i ka shpeshtuar deklaratat e lloj të tillë. Madje për këtë anëshmëri ambasadori amerikan po kritikohet në vazhdimsi. Një gjë të tillë ka bërë dhe ish ambasadori holandez Robert Bosch. Ai ka shprehur shqetësim për këto qëndrime të ambasadorit amerikan. Megjithatë Bosch nuk beson se janë dhe qëndrime të shtetit prej nga vjen ambasadori. Fatkeqësisht Hill po tregohet i njanshëm. Ambasadorit duket se i pëlqejnë politikanët që përçmojnë vlerat demokratike, deklaroi Robert Bosch. Kujtojmë se kryeministri i Kosovës Albin Kurti pas takimit me Borrellin konfirmoi kërkesat e papritura, ku theksoi se kërkoi garanci për mirëbesim dhe vullnet të mirë, të cilat mundësojnë zbatimin e marrëveshjeve. Konsiderojmë se marrëveshja bazike dhe aneksi zbatimit janë një arritur e dalluar në politikën e jashtme të Republikës Kosovës, për marrëdhënie të mira fqinjësore me fqinjin ton verior, me njëjën së paku de facto në qendër, por është dhe arritje e Bashkimit Evropian që ka ndërmjetësuar raunde të tëra të këtij dialogu, tha kryeministri Kurti. Kryeministri i Estonisë Kaja Kallas është kandidate për përfaqësuesen e re të lartë të Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe politologu Ognjen Gogic beson se ajo, ashtu si dhe Borrell, nuk do të kenë prioritet dialogun Kosovë-Serbi. Nëse e krahasoj atë me Catherine Ashton apo me Federica Mogherinin, të cilat ishin gjithashtu paraardhëse në këtë pozicion, Kallas do të ketë prioritete të tjera, mbi të gjitha luftrat në Ukrainë dhe Gaza, me të cilat ajo do duhet të merrej në pjesën më të madhe të kohës së saj të punës. Kallas nuk do sjell ndonjë lajm të madh përveç se do të ketë raporte më të mira me përfaqësuesit e Prishtinës. Si kryeministre e Estonisë, ajo ka patur takime me Kurtin dhe Vjosa Osmanin, dhe në përgjithësi janë shkëmbyer mesazhe të ngrohta, që është një ndryshim i madh në krahasim me Borrellin, i cili u ndesh disa herë me Prishtinën, deklaroi Gogic, i cili gjithashtu theksoi se qasja e Bashkimit Evropian ndaj dialogut nuk varet nga përfaqësuesi i lartë, dhe se nuk është përfaqësuesi i lartë ai që përcakton pritshmëritë e BE-s nga dialogu, por se kjo bëhet kryesisht nga Këshilli i Bashkimit Evropian që udhëheq politikën e jashtme të Unionit. Në këtë kuptim ai theksoi se edhe ky ndryshim personal nuk do të thotë domosdoshmërisht ndryshim në politikën e Bashkimit Evropian. Ministri Brendshëm i Kosovës Gjelal Zveçla ka thënë se presidenti serb Aleksandar Vučić do arrestohet nëse vjen pa kërkesë në Kosovë. Shumë analistë mendojnë se shkëmbimi mesazheve të tilla ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës është pasojë e situatës afatgjatë politike dhe se kërcënimet bazohen në fjalë boshe, pasi sipas tyre përfitojnë të dyja palët. Kujtojmë se Zveçla, duke komentuar posterat që u shfaqën gjatë natës në katër komunat e Veriut, ku shkruaj Komandant Suprem të presim, shoqëruar me një fotografi të presidentit Vučić, tha se presidenti i Serbisë do arrestohet nëse vjen në Kosovë pa kërkesë paraprake. Gjorgje Vukadović, analist politik, tha për median serbe Danas se kjo deklaratë e ministrit kosovar është vetëm një episod tjetër në luftën mediatike dhe propagandistike, hapat e mëtejshëm të së cilës tashmë dihen. As Vučić nuk do tentoj të hy, as Veçla nuk do të arrestoj. Ky është vetëm një episod tjetër në luftën mediatike dhe propagandistike, e cila zakonisht pasohet nga përgjigja e ashpër e Petar Petkovićit, e ndonjëherë dhe Vučićit e kështu me
radhë, shpjegoi analisti serb dhe theksoi se këto deklarata dhe të ngjashme si to, si dhe lufta verbale periodike së bashku me kërcënimet dhe rajet e gjoksit për heroizma, padyshim që u sillnin dobi të dy palëve. Ndërsa Aleksandr Olenik, avokat dhe antar i kryesisë së lidhjes së social-demokratëve të Vojvodinës, theksoi se ky është një realitet i shfuqizuar dhe i nxjerr jashtë fuqisë në Serbi.